Pas 37 ditësh të fokusuara te çadra e lirisë, kryedemokrati Basha ka vendosur për kthim të vëmendjes në bazë, gjatë mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe anëtarëve të kryesisë mbrëmjen e kësaj të diele. Basha u ka transmetuar një porosi, kthimin në bazë të strukturave të Partisë Demokratike, me qëllim moslargimin nga fokusi dhe vëmendja të qytetarëve. Burime pranë Partisë Demokratike bëjnë me dije se mesazhi që ka përcjell kryedemokrati ishte që deputetët por dhe anëtarët e kryesisë të bashkëpunojnë me bazën në mënyrë që aksioni opozitar jo vetëm të jetë më efikas, por edhe të diskutohet me qytetarët. Ndërkohë gjatë mbledhjes është marrë vendimi që të vijohet me qëndresën e opozitës deri në qeveri teknike. Para të pranishmëve, Basha ka hedhur poshtë çdo aludim për marrëveshje me shumicën për zgjedhjen e presidentit të ri. Mbledhja e grupit parlamentar demokrat u bë pas kthimit të kryetarit Basha nga vizita në Shtetet e Bashkuara, të cilën ai e ka cilësuar si ndër më të suksesshmet, përfshirë këtu edhe kohën kur ishte ministri i jashtëm. Në mbledhjen e cila ka zgjetur rreth 1 orë, ishin të pranishëm deputet, anëtarët e kryesisë së Partisë Demokratike, si dhe koordinatorët.